Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në punëtorinë rreth redaktimit në Wikipedian Shqip. Unë jam Greta dhe jam Wikimediane për rreth 8 viteve tashmë. Sot jam përfaqësuese e grupit të përdoruesve të Wikimedianëve të gjuhës shqipe, ku prej vitit 2016 jam antar e bordi. Momentalisht unë punoj si front-end developer në kompaninë Nextcloud. Kompania Nextcloud krijon një software I cili është open source dhe gjithashtu self-hosted. Dy fjalë për Wikimedianët të gjuhës shqipe. Faqja në Meta është faqja që ka të gjithë informacionin që dikujt do I duhet për të bërë pjesë apo për të ditur më shumë se çfarë bëjmë ne si user group. User groupi jon përbëhet nga antar, por jo vetëm Wikimedian, të cilët I bashkon dëshira dhe qëllimi përbashkët për të rritur cilësinë dhe sasinë e artikujve në Wikipedian Shqip, por gjithashtu edhe të materialeve multimediale. Në këtë faqe do gjeni përveç se qëllimeve dhe se si të bëjeni pjesë apo si të na kontaktoni në anën e djathtë të ekranit, do gjeni gjithashtu edhe aktivitetet që nga viti 2015 dhe bashkëpunimet që kemi bërë me institucionet ndryshme. Ne kryesisht operojmë në Shqipëri dhe në Kosovë, por kemi gjithashtu edhe një grup të vogël shqiptarësh në Maqedoni, të cilët bëjnë projekte wiki për të njëjtin qëllim, pra të Wikipedias në gjuhën shqipe. Për të pasur pak a shumë idenë se çfarë do të bëjmë sot, do ta cilësoja këtë workshop si fillestar mesatar. Do e nisim nga hapat më bazike dhe duke proceduar deri tek ato pak më të komplikuar, ku do shpenzojmë dhe pjesën më të madhe të kohës. Ajo që do të nisim të bëjmë pak më vonë është shkrimi një artikulli, vendosja e fotove apo galerive ndryshme, infoboxi, që zakonisht personat këtu kanë pak më shumë problem, formatimi I tekstit dhe gjithashtu përdorimi I veglës së përkthimit. Katër pikat e para janë editim manual I tekstit, ndërsa pika e fundit që është përdorimi I veglës përkthimit është pak a shumë shkrimi I artikujve automatikisht, por me ndërhyrje patjetër të personit që po përkthen artikullin. Pak a shumë kemi filluar, si thuash, workshopin dhe do doja t'ju shpjegoja pak fare se si qëndron procesi I punës kur dikush nis të shkruaj një artikull. Pasi keni vendosur zgjedhjen e një teme, e cila mund tjetë biografi ose shkrimi një teme çfarëdo, të duhet të bëhet humultimi. Ajo që ndodhë rëndom në fakt është përkthimi artikujve nga Wikipedia të huaja, kur zotron një apo disa gjutë huaja, dhe është dhe më e kolajqme e le temi, duke qenë se Wikipedia Shqip ka munges teksuar artikujve, dhe në gjutë huaja, sidomos të ka jo angleze dhe italiane, do gjeni pa tjetër diçka rreth cilës juve ju intereson që mund të përktheni, por në qoftë se tema për cilën ju doni të shkruani nuk ka një artikull në një Wikipedia tjetër, atëherë do duhet bëni kërkime humultime për të shkruar këtë artikull. Skicimi I artikullit, për këtë e kam fjalën kur them skicimi I artikullit është që pasi ke humultuar dhe ke gjetur qoftë linqe online, qoftë ke një libër apo dokumentat printuara, nuk e di, mbase 50 faqe, në këto 50 faqe apo në 5 linqe që ke gjetur online, do duhet të përmbledhësh gjithë informacionin në 2-3 paragrafe. Dhe ky skicim I artikullit këtë gjë bën, që ok, kam gjetur këto informacione dhe do të duhet të ndaj nëse është biografi, në jetën e hershme, në shkollimin, në jetën personale, në arritjet apo në shkrimin e librave nëse është një autor, dhe ndarja në këto paragrafe të artikullit për të bërë skicimin e tij. Më pas, pasi është bërë një skicim në kokën tuaj, fillohet shkruhet artikulli online dhe më pas publikimi në Wikipedia. Se cili nga këto hapa që kam shënuar këtu, do ta bëjmë bashkërisht pak më vonë live.
Kam vendosur dhe një slide për humbulltimin apo kërkimin, duke qenë se kur niset shkrimi një artikulli me materiale fizike, pra me libra apo revista apo materiale tjera të printuara, apo kërkimi online, pra kur nuk keni një artikull gati pothuajse në Wikipediat e huaja, humbulltimi është pak i komplikuar. Nëse ju vendosni të shkruani një rreth një teme të caktuar dhe kërkoni online dhe nuk arrini të gjeni as pesë burime informacioni, atëherë do të thotë që ju nuk mund të shkruani për këtë temë online sepse nuk është e shjuar mjaftueshëm për të qenë në Wikipedia. Ne themi gjithmonë kur bëjmë prezantime apo workshope që për një artikull duhet ketë minimalisht 3 referenca të besueshme apo të sakta rreth atij artikulli. Këtu kam shënuar disa sugjerime të tjera se si mund bëni humbulltimin nëse doni t'ja nisni nga fillimi apo në rastet kur nuk doni të përktheni. Le të hapim Wikipedian dhe ta shikojmë konkretisht. Besoj se të gjithë ju e keni parë keni shkuar një herë në Wikipedia dhe e keni parasysh se si duket. Por para se të shkruani një artikull, do doja që t'ju tregoja pak për faqen kryesore dhe se si gjini informacionet që të donit në raste kur ju donit kontriboni. Në krahun e djathtë është dhe krahu që do ju duhet më shumë, është pjesa këtu dhe linqet që do ju ndihmonin se si t'ja nisni në Wikipedia është pikërisht kjo pjesa këtu. Qofse klikoni për shembull në faqet e ndihmës apo se si të redaktohet një faqe, do gjeni të gjithë linqet që mund t'ju ndihmojnë sigurisht në gjuhën shqipe rreth redaktimit, krijimit nga fillimi të një artikulli. Faqa këtu është faqe që do t'ju ndihmoj teknikisht se si të nisni një artikull apo të përmirësoni një ekzistues. Këtu keni se si mund të shkruani titujt, kryerjeshtat, listat, se si të vendosni foto, të cilat sigurisht do t'i bëjmë manualisht bashk në vazhdim, dhe se si të formatoni tekstin me radhë. Në faqen kryesore, gjithashtu do të gjeni lidhjet me projektet e tjera apo bashkëpunimi javës e cili është një projekt i cili gjithashtu synon pasurimin e Wikipedias me artikuj të rinj. Në krahun e majt të faqes do gjeni kuvendin i cili është një nga platforma publike ku pak a shumë diskutohen idet për nisjen e ndonjë projekti të rinj apo votime të ndryshme rreth komunitetit apo çdo gjë tjetër që mund të ketë lidhje me Wikipedia në Shqip. Qoftë edhe për të kërkuar ndihmë për Wikipedian, edhe pse si shkruani në Wikipedia, edhe pse unë do këshilloja që të përdorni të faqet ndihmëse për të kërkuar ndihmë ose user grupin ton. Dhe në kuvend kryesisht ta përdorni vetëm për votime, për lançime projektesh të reja dhe të këtij lloji. Gjithashtu këtu mund gjeni dhe Wikipediat në gjithë gjuhët e tjera të botës që ekziston dhe nuk e di çfarë mund të ishte interesante këtu, por mund ta gjeni në të majtën tuaj të ekranit. Dhe ne mund fillojmë nga krijimi një artikulli nga fillimi, se si mund ta bëjmë procesin dhe pas saj do tregojmë se si mund të redaktojmë një artikull ekzistues. Unë kam mendova ose kam disa kohë në fakt që kam dashur të shkruaj në gjuhën shqipe artikullin për studion e Giblit. Nuk e di sa ju e njihni këtë studio, por në qoftë se ju pëlqejnë animet apo filmat e animuar japonez, jam e sigurt që e dini se çfarë është kjo studio.
Në qofë se e vu të re, po po e përsëris prapë, sepse po flisja ndërkohë që po e bëja. Se si t'ja nisni në Wikipedia, është pasi keni zgjedhur një temë, shkruani sakt, dhe kur them sakt e kanë fjalën për ët edhe qët, edhe fillesa me shkruaj të madhe, në fushën e kërkimit në të djathtë të ekranit emrin e artikullit. Në këtë rast është Studio Ghibli, po në qofë se do kishni një fjalë me ë apo me ç, duhet shënuar sakt që këtu. Po e bëjte një herë, klikoni enter dhe ju del kjo rezultati kërkimit. Në qofë se Studio Ghibli do ekzistonte, atëherë do hapej automatikisht artikulli në gjuhën shqipe. Në rastin kur nuk ekziston, jepen disa sugjerime kur fjalët që unë po kërkoj apo dua të shkruaj gjen artikuj të tjerë shqip, tregon në këtë fjalin këtu që artikulli nuk ekziston, po në qofë se ju dini ta shkruani, ju sugjeron ta hap një të tillë. Mënyra më e kollaçme për ta bërë është klikoni mbi linkun me ngjyrë të kuqe. Dhe ju tregon, ju po redaktoni një artikull. Disa gjëra që duhet i keni parasysh. Në qofse vini re, kjo është një faqe editimi manuale. Unë do ju këshilloja që redaktime në Wikipedia ta bëni me përpunuesin pamor. Qofse shikoni përpunuesi burim është përpunues shumë manual, do thoja, ku ju do duhet vendosni gjithçka vet. Ndërkohë që me përpunimin pamor presim pak të hapet. Hapet faqaja në një formë shumë më vizualisht më mirë të thoja, sepse në rast se ju për shembull doni të krijoni një titull, sapo filloni të çononi dy barazime, ju hapet direkt titulli. Për të bërë diferencën me përpunuesin e burimit, është faqa këtu siç e kishim në fillim, dhe këtu ju do duhet shkruani titull. Dy barazime të tjera, kjo është markup language se si mund të shfaqë një titull ndryshe për të ndarë nga paragrafi, dhe këtu do ishte teksti. Dhe për të parë se si ky titull do duket, duhet të klikoni parapamje dhe do ju dilte titull teksti, ndërkohë që në përpunuesin pamor ju del më një herë. Tani, për të ndjekur hapat që ju shpjegova pak më parë se si është i gjithë procesi i punës, pas zgjedhjes së temës do duhet të kërkojmë, të humultojmë rreth këtij artikulli. Dhe ajo që do bëja unë do ishte të kërkoja kërkoja online rreth Studio Ghibli. Me një shikim të shpejt, kuptohet që është një studio mjaftueshëm e shjuar për të shkruar rreth saj, sepse fillimisht shikojmë që Wikipedia angleze ka një artikull për të, por gjithashtu edhe në vazhdim janë shumë artikuj New York Times, Weird.co, Wired.co, që ka artikuj rreth kësaj teme që ne duam të hapim. Unë personalisht do zgjidhja Wikipedia në angleze, duke qenë se është më kollaj të përkthesh nga një Wikipedia tjetër kur ky artikull ekziston, sepse pak a shumë selektimi informacionit tashmë ka ndodhur dhe nuk do duhet shpenzoni kohë në të. Tek artikulli në Wikipedia në angleze, do fillojmë nga fillimi i artikullit. Fillimisht ta përkthejmë dhe më pas ta formatojmë. Me fjalën formatimi kam fjalën me pjesën bold të emrit të artikullit, lidhjet me faqet e tjera dhe vendosja e referencave. Unë paraprakisht kam përkthyer paragrafin e parë, do thoja, deri tek referenca e dytë, dhe po të vini re këtu, kam bërë pak a shumë një skicim të artikullit, ku fillimisht do shënoj hyrjen, të cilën dhe kam përkthyer, dhe më pas do vazhdoj me emrin dhe historinë. Sigurisht gjatë këtij
workshopin e nuk do përkthejmë gjithë artikullin, por do mundohem që secilën nga pjesët e artikullit që ju duhet formatoni dhe vendosni siç duhet, ta bëjmë me paragrafin e parë. Atëherë, po kopjoj pjesën që kam përkthyer dhe po shkoj tek artikulli jon në shqip. Në këtë rast ne nuk na duhet një titull sepse emri I artikullit është vendosur këtu dhe artikulli në Wikipedia fillon gjithmonë me një paragraf hyrës pa shënuar që është hyrja. Në këtë rast të duhet të kthehemi në formatin normal. Dhe duke qenë se unë bëra titullin për t'ju treguar më herët, po ta shikoni këtu është vendosur krye, pra krye titull dhe ne do ta kthejmë në paragraf. Dhe të bëj paste informacionin që përkthyem. Më pas, duke krahasuar dhe me gjuhën angleze, do bëjmë formatimin siç duhet, po për gjëra që bëjnë sens në gjuhën shqipe. Po të vini re diçka, kam vendosur referencat siç ishin tek artikullin në anglisht me numrat përkatës, të cilët do t'i heq, por I vendos në këtë mënyrë që të kem parasysh se ku duhet të vendos referencën përkatëse. Fillimisht do filloja me vendosjen e emrit të artikullit në bold. Gjithmonë artikulli fillon me emrin e artikullit dhe emri I artikullit vendoset në bold. Emri në bold bëhet këtu në të trasha, le të flasim shqip. Me I shkrimi trash. Më pas, gjëja e dytë që do bëja, do tentoja të gjia fjalë të cilat do kisha mundësi t'i lidhja me artikuj të tjerë. Për shembull, ajo që vura re direkt ishte Tokyo. Jam e sigurt që në gjuhën shqipe ekziston artikulli për Tokyo. Por unë jam e sigurt, por let na e tregoj Wikipedia në ka një artikull apo jo në Wikipedia. Shqip për Tokion. Pasi kemi selektuar fjallën të cilën duam të bëjmë lidhjen, klikojmë tek ikona e lidhjes. Dhe pasi klikojmë, vini re që hapen disa sugjerime rreth fjallës Tokio. Dhe ne sigurisht të zjedhim në këtë rast Tokion në Japoni, sepse kjo bën sens për artikullin ton. Dhe nuk kam nevojë ta përpunoj as ta heq lidhjen sepse jam e sigurt që kjo është Tokyo që unë dua dhe nuk dua ta ndryshoj etiketën. Më pas shikoj në mund të bëj ndonjë lidhje tjetër. Dhe për shembull, regjisori I cili ka krijuar këtë studion, jam e sigurt që ta pasionuarit pas filmave të animuar do donin dinin biografinë e tij. Dhe në këtë rast të tentojmë të shikojmë në ka artikull tashmë dhe jo nuk ka, por në këtë raste kur dihet që një artikull do shkruhet shpejt apo është I shjuar mjaftueshëm edhe pritet të shkruhet, mund krijoni një link apo lidhje të boshe ndryshe ose me ngjyrë të kuqe që do thotë që dikush e ka më kollaj të hapi një artikull rreth themelusit të kësaj studie vetëm duke klikuar sipër artikullit më falni lidhjes së kuqe, por gjithashtu në rastet kur dikush vendos të hapi këtë artikullin pa lexuar studio Ghiblin, ky artikull do kthehet automatikisht në ngjyrën e bluit dhe të kuptohet që do ketë të lidhur artikullin përkatës. Diçka tjetër që mund të bëjmë këtu, mbase jo të lidhim, por të shtojmë referencat. E nisim me referencën e parë. Ajo që bëj unë zakonisht është që duke qenë se artikullin e mora nga Wikipedia angleze, shkoj tek Wikipedia angleze dhe klikoj mbi linkun që unë do doja të vendosja tek artikulli që sapo shkruajta. Klikoj mbi referencën 1 dhe tek archived, sepse kuptohet nga lidhja që kjo është website-i që unë do doja, klikoj mbi të. Dhe hap artikullin në archive.org. Kjo është dhe një mënyrë e mirë për të kuptuar nëse kjo lidhje ekziston apo jo. Për artikuj të vjetër, për shembull, do t'ju ndodhi që
këto lidhje mund të jenë edhe jo ekzistente, që do të thotë që duhet gjeni një lidhje tjetër për ta vendosur aty. Atëherë kopjoj lidhjen e marr, fshijej njëshin dhe këtu pikërisht do dua të citoj një site dhe source title është archive dhe URL-ja është ajo që sa po kopjova. E fusim dhe po të qikoni del në të njëtën mënyrë si që doli të kajo angleze. Në vazhdim do doja të vendosja dhe numrin 2, por gjithsesi ta bëjmë siç bëmë të parën, klikoj tek numri 2. Do hapim faqen. Do kopjojmë lidhjen e faqes pasi kemi parë që ekziston. Do të fshijmë dyshin duke vendosur kursorin aty ku duam të vendosim linkun apo referencën. Është prapë një site, pra e mora online. Faqja e titullit mund ta gjejmë më kollaj duke kopjuar pjesën këtu. Atëherë le të vendosim URL-n me që e kam tashmë të kopjuar dhe do kopjonim emrin e artikullit. E kopjojmë, sigurohemi që do ta bëjmë paste sakt, pa presje. Do propozoja në fakt ta përkthenim në këtë rast. Dhe le ta fshijmë dhe kjo është zemërimi i shtrikës së bardhë. Ta bëj paste direkt dhe e vendosim. Oh, okay. Do ju sqaroj pak në rastet që të keni të njëjtin problem. Do ju dali i njëjti problem në referencë, sepse për ju që përdorni veglën e përkthimit që do ta sqarojmë në fut, është shumë e rëndësishme pjesa e gjuhës. Atëherë, nëse ju del mungon ose është bosh parametri i gjuhës, klikoni përpunoni dhe po të shikoni keni një fjali, shtoni më tepër informacion. Ne në mungon parametri gjuhës dhe po ta shikoni re është language barazim. Kjo do thotë që edhe emri i gjuhës këtu ku duhet ta kërkojmë, do ta kërkojmë në gjuhën që na jepet. Disa nga fushat janë të përkthyera tashmë, disa nga fushat nuk janë përkthyer. Për shembull, language nuk është përkthyer në gjuhë akoma. Klikojmë language dhe na shtohet si fush këtu lart. Për t'ju cilësuar, punohet nga komuniteti që të gjitha toolset që ne përdorim në Wikipedia në Shqip të jenë shpejt 100% përkthyera në Shqip. Faqja të cilën ne hapëm këtu është në anglisht, kështu që gjuha të kjo këtu do vendosim anglisht. Zbatoj me kodin e në, zbatoj ndryshimet dhe po të qikoni vendos sakt. Dhe ne s'kemi asnjë error të shfaqur tjetër. Tani, diçka tjetër që do doja t'ju tregoja. Ne vendosëm një referencë apo cituam një referencë e cila të cilat të dyja referencat i morëm nga dy websajte të ndryshme online. Në rastet kur referenca do merret nga një libër apo diçka tjetër që nuk është website, po ta besoj se e vutë re kur po tentoja të vendosja këtë, që pasi klikuam citoni, për shembull, le të supozojmë që do vendosim një referencë këtu. Kur klikoni citoni, keni sajtin, një libër, lajm apo ditar. Për shembull, besoj se të gjitha ditari dhe libri janë pak a shumë e njëjta logjik siç është dhe sajti me lajmet. Por let për pak më shumë detaje ka libri, kështu le të imagjinojmë sikur do vendosim një referencë nga një libër. Na hapet faqja e cila nuk është përkthyer 100% në shqip nga komuniteti, por me sa di un po punohet që të përkthehet në 100% nga komuniteti. Keni fushat të cilat ju tregojnë ndihmën
se çfarë duhet shkruani te kjo fush. Isë bëndëja, emri, mbi emri autorit, ku ndodhet kë publikim, faqet, tek faqet zakonisht është duke qenë se në këtë rast për shembull në vitin 1994 ishte u krijua filmi animuar për artikullin që ne po shkruajmë, por në qoftë se ky artikull do ekzistonte në një libër, do vendoset faqja nga ku është marrë pikërisht kjo fjali apo ky paragraf, në qoftë se ti do të referosh një paragraf. Kush e ka botuar këtë libër, vitin, titullit, mund të shtoni akoma më shumë informacione, por në qoftë se keni, po zakonisht bazikja mjafton. Unë po e heq për t'u treguar dhe opsionet e tjera. Por gjithmonë keni parasysh informacionin bazik. Mund të shikojmë dhe lajmet. Është i njëjti me website-in, po ta vini re, përvetë se emri i publikuesit, që në këtë rast është emri i gazetës apo televizionit online, që e ka shkruar. Mirë, do doja që këti artikulli ti vendosja një foto, për shembul, foton e themeluasit të cilën do të marim nga Wikipedia angleze. Për shembul, zotria këtu. Atëhere, me që dollëm tek Commons, po ju sjaroj të gjërat vogla rreth Commons, mënyra, domethënë në Wikipediat e të gjithë gjuhëve të botës, duhet patjetër që të gjithë fotot apo materialet multimediale të ngarkohen paraprakisht me licenca Creative Commons në Wikimedia Commons. Mënyra se si mund ta përdorni në Wikipedia është duke përdorur Use this file këtu. Sugjerohet merret kryesisht si thumbnail, sepse është e para madhësia e fotos është paracaktuar, por nëse ju do doni të bëni madhësinë si ta doni juve, mund zgjidhni dhe imazhin e dytë. Por edhe te imazhi i parë në vend të thumb mund vendosni një madhësi tjetër. Le ta marrim dhe ta vendosim tek artikulli jon. Kopjojmë. Bëjmë një hapësirë të vogël dhe thjesht bëjmë Ctrl V që është paste. Dhe po të shikoni është vendoset automatikisht se si duhet duket. Këtu të thoja të ndanim një paragraf. Të vendosnim një titull, për shembull, sepse kemi filluar tashmë me historinë apo me krijuesin. Atëherë, ka dy mënyra si mund ta vendosni titullin. E para është duke vendosur si që bëmë fillim dy barazime, e shkruani historia, ose vendosni, klikoni tek formatimi tekstit dhe klikoni krye. Pra dhe në qofse ju nuk dini markup language se si të shkruani një artikull, si të formatoni një artikull në Wikipedia, tashmë me anë të vizual editorit, edituesit pamor, keni mundësi ta bëni kolaj. Dhe letë shkruajmë historia për sëri. Shikojmë Wikipedian angleze për të na ndihmuar se çfarë tjetër të bëjmë për të përmirësuar këtë artikull dhe shikojmë infoboxin në të djathtë të ekranit. Kjo është kutia informacioneve bazë. Për këtë, në gjuhën shqipe ne kemi kategoria stampa infobox, tek lidhje që ju thash në fillim për ndihmën se si të shkruani një artikull, keni dhe linkun e infoboxeve, qoftë do ju duan. Dhe po të shikoni, këtu keni të gjitha stampat që janë të para përkthyer në shqip, jo të gjitha prej këtyre janë përkthyer, sepse janë shumë dhe me sa di un po merren disa persona që po i përkthejnë. Kur them përkthejnë, është përkthimi i fushave kryesore. Dhe ne në këtë rast do na duhet stampa kompani. Kërkojmë kompani dhe e shikojmë si do duket. Dhe është kjo. Është e papërkthyer në shqip.
Por ne do tentojmë të kemi sa më shumë prej fushave të përkthyera në Shqip. Në fakt le të kthehemi edhe një herë mbrapsht, sepse fjala kutia kompanik ishte 3. Kështu që kam përshtypjen që duhet të jetë përkthyer, okay, stampa, tabela informative kompani. Okay. Kemi të përkthyer në Shqip. Shumë mirë. Atëherë kopjojmë. Dhe e bëjmë paste në fillim të paragrafit. Shumë e rëndësishme, të gjitha infoboxet janë në fillim të artikullit. Para se të fillojë çdo gjë tjetër, fillohet infoboxi, por unë personalisht sugjeroj që artikulli duhet ketë mjaftueshëm informacion bazik me paragrafe, pra, përpara se të ketë një infobox. Kështu që ju, nëse nuk dini si të shkruani infoboxin apo ju del çuditshëm apo nuk gjeni dot tabelën informative, është okay që të shkruani vetëm artikullin pa infobox. Më pas e ripërpunoni për ta përmirësuar me një infobox. Po e bëj pest. Duket pak çuditshëm, po mos u shqetësoni sepse tani do ta përpunojmë. Atëherë këto informacione që do plotësohen te kjo tabelë, do thoja, do t'i marrim nga artikulli në gjuhën angleze. Drejtues është Hayao Miyazaki. Dhe e shënojmë këtu. Emri i kompanisë është Studio Libre. Emër të shkurtër me sa di unë nuk kam. Faqja e internetit ja ta gjem. Dhe po e bëj direkt paste. Industria filma të animuar mbase. Në faqen angleze thot video games, TV commercials edhe motion pictures. Mund t'i shënojmë ose të treja duke i përkthyer ose ka disa raste dhe që përshtasim. Unë do shënoja filma të animuar dhe të animuar, do ta rregulloj ën filma të animuar dhe video lojra. Rregullojmë ën. Më falni, ën. Ku e kam ën? Po. Në fakt të shënoni më mirë në këtë mënyrë. Video lojra. Kapital, lloj kompanisë, logo, le të gjejmë. Këto informacionet i shënojmë në një moment të dytë që të eci pak më mirë. Workshopi dhe pak më shpejt. Le të gjejmë logon në Commons. Unë kërkova tashmë Studio Ghibli dhe këtu është file watermark. Hapim faqen dhe përdorim vetëm file, më falni, përdoret vetëm emri i file-it, pra jo e gjithë thumbnail-i. Në fakt mund ta marrim më kollaj duke kopjuar këtu se sa duke kopjuar nga kutia që na u hap. Dhe e bëjmë paste këtu. Në fakt bëhet pa file, pra vetëm emri i logos, vetëm emri i skedës specifike. Pamje, produkte, pronar, mund të shënojmë përsëri Hayao. Hayao Miya përshkrimi pamjes, për të gjitha këto informacione nëse do i kemi i shënojmë. Selia është në Tokyo diku, le ta gjejmë se ku eksaktësisht. Është në Tokyo, Japoni. Dhe e shënojmë le të gjejmë si e shkruajmë ne në shqip Tokyo. Është me i. Tokyo. Ja, po një. Teritori, themeluar, po, kjo dhe në duhet data.
është themeluar në 15 qershor 1985. Dhe shkruajnë 15 qershor 1985. Ka shumë informacione fakt që mund të shënohen, por unë mendoj se basiket i kemi në rregull. Zbaton ndryshimet dhe do shikojmë që na doli kutia, infoboxi, anash me informacionin si që donim ne. Diçka tjetër, po ta vini re, tabela jonë është më e vogël dhe më bazike se ajo anglezja. Fillimisht ne nuk mund të marrim këtë foton e lezetshme këtu, sepse është ngarkuar lokalisht në Wikipedian angleze dhe ne nuk mund ta marrim. Po ta vini re, nuk na çoi tek Commons. Dhe në Wikipedian angleze janë plotësuara të gjitha fushat, ndërkohë që ne nuk i plotësuam të gjitha për arsye kohe. Le të procedojmë me shkrimin e historisë, le temi, që të krijojmë një artikull pak më të strukturuar dhe më pas vendosjen e referencave ose shfaqjen e referencave në fund të artikullit, ashtu siç duhet. Po marr një pjesë nga historia, pjesën e fillimit, dhe po e përkthejmë, më pas do ta vendosim tek paragrafi në shqip. Dhe tani pasi e kam bërë përkthimin e tekstit, shpesoj mos kem gabime, por mund t'i rregullojmë dhe pak më vonë. Procedoj me vendosjen e referencave siç e bëm në fillim. Kam lënë numrat siç ishin që të mos harroj se ku i kam vendosur, dhe të gjitha referencat janë faqe web faqe dhe do t'i vendosim siç vendosëm në fillim. Po bëj të parën, atëherë fillojmë nga pesa e fshim, pesa dhe gjashta, do t'i bëjmë të dyja për një herë. Klikojmë citoni. Në fakt referenca e 7 që kemi këtu është libër, kështu që le ta vendosim bashk një referencë të re. Citoni një libër dhe mund ta shikojmë detajet tek ajo në anglisht. Dhe është referenca e 7. Atëherë le të marrim ISBN-n edhe pse nuk është fusha e parë, por është më kollaj ta kopjojmë. Numri, më pas emri dhe mbi emri i Camp Brian dhe David. Ok, le t'i marrim të dy. Ok, location-i ishte në Kalifornia dhe ishë të mos mërzis me këtë, po plotsoj dhe faqet e tjera dhe më falë fushat e tjera dhe me që shumë e kolajt plotësimi duke e marrë copy paste dhe më pas ju tregoj si duket ose ndaj me ekranin kështu. Dhe atëherë publisheri pages duhet i kemi është 292. Ta shënojmë kështu 292. Çfarë na ka ngelur titulli është anime classic site. Opa, mos na iki. Viti është në 15 shtator 2007. Të dhënat të tjera i plotësuam, s'ka. Okej. Futem. Dhe na ka ngelur dhe një tjetër. Për t'ju saktësuar pse na u ndryshua neve numri, sepse artikulli në anglisht ka dhe një paragraf tjetër emri, ja ta gjem bashk, dhe numrimi i referencave fillon në bazë të referencave që kanë artikull.
por ti duhet të sigurohesh që merr referencën me numrin siç është në artikullin nga ku po e merr. Në rastin kur është Wikipedia, shikoni është artikulli këtu që ka referenca dhe gjithashtu artikull pjesa e paragrafit të hyrjes, ne nuk e kemi përkthyer akoma dhe ka akoma referenca. Prandaj ne kemi më pak referenca tek Joni. Dhe kemi dhe një referencë të fundit që unë e fshiva në Tokyo. Është referenca këtu. Kjo është fjalia po. Shkojmë tek referenca. Me sa kuptoj është faqe online ku ka dhënë një intervistë apo faqe lajmesh, më saktë, është faqe lajmesh. Jo, është libër. Më falni, është libër. Kjo vendos. Dhe tani do të tregojmë se si të vendosim titullin e referencave ose më sakt si të mbledhim të gjithë referencat në një vend. Fillimisht referenca është një kryetitull dhe ose mund ta vendosim me dy barazime dhe shkruajmë po e shkruaj burime me që është fjalë më sakt në shqip, pra burimet në këtë rast dhe pasi klikojmë enter, shikojmë që mund të vendosim, mund të fillojmë të shkruajmë duke hapur. Atëherë, unë personalisht nga që e bëj gjithmonë me kodin, duke të qenë se di kodin, filloj të shkruaj kodin, po juve do t'ju tregoj në një mënyrë tjetër. Po të klikoni tek futni, gjet, që është një dhe që shikoni të filloni të shkruani referenca, do ju dali një reflist. Pasi vendosni fute, do ju dali kjo imazhi apo një shfaqje e tillë. Kjo është ok, pasi ju të publikoni artikullin, do ju mblidhen gjithë referencat këtu. Le të tentojmë ta publikojmë. Publikon dyshimet. Letë mos e shtojmë në listën e mbikëqyrjes, sepse zakonisht shtohen faqe të cilat kanë një diskutim në faqen e diskutimit dhe ti do të ndjekësh diskutimet, por është gjithmonë në dëshirën tuaj. Këtu përshkruajmë, kur hap një artikullin për herë të parë, nuk është nevojshme të përshkruani diçka, sepse Wikipedia tregon me ngjyrë të ndryshme tek historia e artikujve që ky artikull u hap për herë të parë. Nëse ju bëni ndryshime, është mirë të çënoni një përmbledhje ku thoni që rregullova gabimet apo shtova historinë, apo shtova një imazh që ato që kontrollojnë artikullin të kuptojnë se çfarë ka ndodhur me këtë artikull. Unë po shunoj hapje artikulli dhe shtim informacioni me që e publikova gjatë testimit për herë të parë dhe publikon dyshimet dhe po të vini re, të gjitha burimet janë listuar si që duhet listoheshin. Tani, po të vini re, kemi tre gabime gjuhe. Gjatë kohës që ne po i shkruanim nuk na u shfaqen që është gjithashtu okay. Nuk është okay, por rezultati final do na tregojë gjithmonë gabimet që ne mund mos na jenë shfaqur gjatë kohës së shkrimit, kështu që rikthehemi edhe një herë për të rregulluar parametrin e gjuhës tek referencat. Për momentin, duke qenë se ne i vendosëm nëpërmjet si thua është një tabele edhe nuk i vendosëm në burim, do duhet që për ta rregulluar në këtë rast të hapim të redaktojmë tekstin nëpërmjet burimit dhe jo pa morë siç e bëm deri tani. Për t'u vërtetuar, klikojmë në redakto nëpërmjet kodit. Dhe për të kuptuar pak a shumë se çfarë duhet rregullojmë, shikojmë referencën këtu e kishim të sakt. Pra me gjuhë, sepse me bashkë me gjuhën, sepse gjatkohës që po e redaktonim na doli si pop-up që ka diçka që mungon. Ndërkohë që tek tjerat nuk na doli. Ajo që bëjmë ose që bëjmë zakonisht, kopjoj fushën që na mungon dhe e vendos tek
tek referenca që ne na duhet, për shembull, e treta e kishte gjithashtu në mungesë. E gjem dhe bëm copy. Në moment. Okej, okay, është këtu. Vendosim, në fakt e kopjojmë bashkë me visën e drejtë ose ndryshe pipe. E bëjmë paste. Dhe jemi në rregull. Më pas do duhet të bëjmë dhe dy të tjerat. Kam përshtypjen sepse dilin gabim, këtë shikojmë. Mhm. 4 dhe 5, pra dy referencat e fundit është edhe kjo. Dhe referenca sipër kësaj që i bie një më lart. ISBN-ja këtu. Le ta shikojmë. Klikojmë parapamje. Dhe ja ku rregullua. Faqa e publikojmë, më duket se kemi pak hapësirë në fillim, jo, është në rregull. Dhe pak a shumë ky është artikulli që do kemi. Okej. Okay. Sigurisht artikulli në anglisht ka shumë informacion dhe do duhet të shtojmë akoma në vazhdim. Por për momentin, për efekt kohe, po lëm vetëm kaq, diçka shumë e rëndësishme kur krijoni artikull të ri është ta lidhni me faqet e tjera. Në krah të djathtë keni shtoni lidhjet. Gjuha zakonisht kur vendosni gjuhën që ta lidhni me faqet e tjera, duhet të shtoni një gjuhë që ju jeni të sigurt që ekziston. Në këtë rast ne e dimë që ekziston në anglisht, kështu që shënojmë kodin e në wiki dhe faqja duhet shënuar emri sakt siç është në gjuhën përkatëse. Në këtë rast ne e hapëm po me të njëjtin emër, siç është, pra nuk kishim nevojë të përkthenim diçka. Dhe ja ku është. Lidheni me faqen, por në rastet kur ne e përkthejmë fjalën apo emrin e artikullit që do duam të hapim, do duhet ta shkruajmë si ç'është origjinali. Kërkojmë faqen dhe ja ku doli ky artikull në të gjithë gjuhët e tjera, në të majtë të ekranit. Nëse do duam në të ardhmen ta rregullojmë këtë artikull, tashmë nuk është e nevojshme të hapim gjithë artikullin, por hapim paragrafin ku do donim të shtonim informacion. Për shembull, historia në artikullin anglez ishte shumë e gjatë, kështu që ajo e vetmja gjë që do duhet bëjmë është kliko redakto në këtë rast që ta hapim të paraformatuar, pra po ta klikojmë do hapet siç duket tashmë. I publikuar. Nëse do klikonim kodin burim, që t'ju a tregoj diferencën, redakto nëpërmjet kodit, hapet i gjithë siç është burimi i informacionit që ne kemi shkruar. Për shembull, duket referenca bashkë me kodin që ka prapa, historia shënohet me kodin që kra krye radha apo krye titulli, siç i themi ne. Dhe kështu me radhë. Ajo që do doja unë është të redaktonim një artikull tjetër nga fillimi, jo nga fillimi, sepse artikulli ekziston, por përshikoja këngëtaren Ella Fitzgerald dhe përveç se ka shumë pak informacion, ka dhe gabime në referenca. Është një jeti gabim, si që nga doli dhe ne gjatë kohës që po krijonim studio Ghibli. Për të rregulluar gjuhën do veprojmë si herën e parë duke hapur redakto nëpërmjet kodit burim dhe do propozoja që të shtonim një info box për Elën. Tani të rregullojmë fillimisht gjuhën me që është kollaj dhe ajo që bëhet është gjejmë ku është referenca. Është këtu. Atëherë shënojmë kodin language varas në, sepse është në anglisht, po tishte, dhe shënojmë një përmbledhje dhe shkruajmë që rregullova referencën gabim. Publikom. U rregullua. Tani, do propozoja që të fillonim të shkruanim rreth infoboxit të Elës. Ela duket qartësisht që ka artikuj në të gjitha gjuhët e botës, po thuaj se, duke qenë se flas anglisht, do e hap në anglisht.
dhe do të gjej te kategoria stampa kategorin këngëtare ose kategorin person. Po që këmë të kategorit këtu, kategoria këngëtare nuk është akoma e vendosur, kryshë do shkoja të kategoria person, do të hapja, dhe do të marrë kodin që ka pas kjo kategori. E marrë të plot dhe si që bëm dhe herën e parë, vendosim vetëm pjesën e informacionit që kemi. Në fakt, për infoboxin kemi disa mënyra se si mund të ashtojmë, por kopimi informacionit i infoboxin nga një faqe që është tashmë gati është relativisht më i thjesht. Këtu keni dhe të treguar se si do duket ky infobox. Ose më mirë, po e bëjmë nëpërmjet kodit, duke qenë se kjo është si thuash një nga mënyrat më të përdorura nga njerëzit që shkruajnë shpesh në Wikipedia, po gjithashtu edhe në qoftë se nuk ju ec me mënyrën e parë, është gjithmonë mënyra e dytë. Atëherë e kam kopjuar kodin sakt, mendoj. Atëherë emri Ella Fitzgerald. Do përpiqem të mbush sa më shumë të mundem nga informacioni që kemi dhe më pas do shikojmë rezultatin si do duket. Plotsova disa nga fushat që arrita të gjeja tek ajo anglezja. Emri, emër tjetër, fotoja, e cila është e njëjta foto që ishte në artikull. Dhe disa detaje tjera. Tani, le të shikojmë si do na duket. Okej, gjithçka duket në rregull, nuk na ka dalë asnjë gabim dhe gjithmonë mund të plotësojmë fusha pasi marrim informacion rreth tyre. Mund të shtojmë paragraf tek hyrja apo informacion tjetër që ekziston të Wikipedia angleze tashmë. Mendoj se deri këtu jemi mirë, kështu që le ta publikojmë dhe të kalojmë tek toolsi i përkthimit. Vegla, toolsi i përkthimit gjehet poshtë kontributeve, pasi i bëni hover, po edhe po ta klikoni kontributet, do ju dali këtu. Përkthimi. Kjo është pak a shumë si duket faqja e kësaj vegle. Ju jep disa sugjerime për faqet që do doni të përktheni dhe mënyra si funksionon është që ose klikoni një nga faqet që ju sugjerohen ose duke klikuar përkthimin e ri, ju hapet një faqe ku ju kërkoni rreth artikujve që doni të përktheni. Është e rëndësishme që gjuha këtu është gjuha e artikullit nga të cilin ju doni ta përktheni në shqip. Në këtë rast unë do zgjedh Wikipedia në angleze, po mund zgjidhni çfarëdo lloj Wikipedia tjetër gjuhë të cilën ju e zotroni. Unë mendova të përktheja një framework të cilin unë e përdor shumë këto kohë në punë, që është Vue.js, dhe pas që nuk ekzistonte në Shqip. Dhe ju tregon artikujt sugjeruar ku fjala Vue është, ajo që duat përktheju në shpikërisht e para, ju tregon dhe një preview, një fjali se për çfarë bëhet fjalë artikulli në fjalë, pra ne kemi rreth 4-5 sugjerime për të siguruar që artikulli që ne do hapim është pikërisht ai që ne duam dhe mos e ngatrojmë për shkak të fjalëve të njëjta, por me kuptime ndryshme. Klikojmë Vue.js-in që doja të bëja, e përkthej nga anglishtja në shqip dhe filloj përkthimin. Qofse shikoni, do hapet artikulli i plot në anglisht dhe artikulli për të përkthyer në shqip. Mos harroni, fillohet gjithmonë me titullin,
Por këthe titulli në këtë rast nuk ka nevoj, sepse edhe në Shqip i njëjtë është, por ka disa fjalë që ndonjëherë harrohen, sepse vëmendje më të madhe ta tërheq teksti. Dhe ja nisim nga puna, duke përkthyer fillimisht paragrafin e parë, që është paragrafi këtu. Duke klikuar shto përkthimin, automatikisht Google Translate do bëj përkthimin e informacionit. Duhet patjetër informacionit të ripërshtatet me fjalët tona në Shqip, sepse për ndryshe nuk mund vazhdohet, sepse ky tools e merë si informacion 100% të përkthyer nga një robot ose tools tjetër që është Google Translate, dhe marrësh i gabimit të shumë i lartë, që që duhet pa tjetër ne të ta prekim dhe të riformulojmë tekstin. Unë po filloj fillimisht duke korrigjuar tekstin në qëfëse është përkthyer sakt, pastaj në qëfëse mund të rregulloj ndonjë fjali. Në që fëse vini re, lidhjet këtu janë me gri, që do të thotë që kjo lidhje nuk ekziston në gjuhën shqipe. Dhe duke qenë se jemi duke shkruar një faqe teknike, unë do preferoja t'i fshija këto lidhje dhe të mos i shënoja si jo ekzistuese. Për shembull, korniz JavaScript nuk besoj se ndonjëherë të hapet në gjuhën shqipe me këtë emër, kështu që e fshi duke klikuar ikonën e fshirjes në të djathtë të ekranit. Model pamje model me burim të hapur. Deri tek me është nuk ekziston, kështu që le ta fshijmë. Burim të hapur ekziston dhe e ka gjetur vet faqja. Ndër faqet të përdoruesve edhe mund të hapet në Shqip, por për momentin nuk ekziston, kështu që le ta fshijmë. Aplikacion me një faqe nuk do ekzistojë ndonjëherë. Këtë do ta shënoja si të munguar, sepse është kompani relativisht e madhe dhe mund të ekzistojë në një të ardhmë të afërt në Shqipëri. Me njëta gjë dhe me këtë, kjo duket si gabim, dhe thoja, kështu që le ta rregullojmë. Është krijuar nga Evan Ju dhe mirë mbahet nga ai dhe pjesa tjetër antarëve. Okej, nuk qikoj ndonjë problem tjetër. Po të vejmë re, referenca e parë është marë sakt, ndërsa referenca e 11 ose e dyta në radh tek ne nuk është shënuar sakt. Kjo ndodhë zakonisht ku referenca në kodin burim është ose shumë e gjatë dhe është e pamundur ta përstasësh në Shqip, ose ka probleme në përkthimin e template-it. Në këto raste ajo që bëj unë fshin numrin tek i cili referohet, më pas i publikoj informacionin e shënoj referencën manualisht nga kodi burim, siç e bëm tek ajo fillimisht kur rregulluam gjuhën. Le të përkthejmë edhe një paragraf tjetër dhe më pas të tentojmë ta publikojmë. Përkthejmë fillimisht titullin, që është historia, është përkthyer sakt dhe lem të tillë. Përkthejmë edhe pjesën këtu. Në tekst vëre dy mundësi për të rregulluar, që është ishte data korrekt 2013, që ne mund themi ishte në korrekt të 2013-ës, dhe viu u lëshua për hir të parë shkurtin vijues në 2014. Ne themi pasardhës në Shqip, zakonisht pasardhës. A le të sigurojme që të vendosim referencat në fund, për ndryshe të duket jo i strukturuar. Kemi një resources që mund të përkthejmë, burimet. Le të përkthejmë dhe pjesën këtu. Është stamp, kështu që në këtë rast e përkthejmë manualisht dhe vendosim manualisht, sepse nuk është përkthyer në Shqip dhe do dukeshe dhe hapja një stampe kërkon më shumë kohë. Okay, e përktheva paraprakisht dhe tani e bëj paste dhe tek referencat shënojmë vetëm
artikullin referenca ose burime, shënojmë dhe ndryshe burime, por me që kemi tashmë një burim më lart dhe nuk shënojmë asnjë gjë më poshtë, sepse referencat mblidhen automatikisht dhe në rastin ku ti nuk përkthen 100% të artikullit, nuk mund të vendosësh të gjitha referencat këtu shablon, sepse këtu janë gjithë referencat e artikullit kryesor. Dhe ti kur nuk e përkthen gjithë ke më pak, që mos ngatrohesh, e shënon në këtë mënyrë. Le tentojmë ta publikojmë dhe të shikojmë nëse do na shfaqë ndonjë problem. Okay, duket sikur nuk ka probleme, por zakonisht kur artikulli ka probleme ju dalin në djathtë të ekranit dhe kur jeni të sigurt që keni bërë maksimumin dhe prapë ju dalin probleme, atëherë shënoni problemin si të rishikuar, që do të thotë merrni përsipër të publikoni një artikull të saktë. Okay, faqja u publikua në Vue.js. Le ta hapim si do na duket tek. Okay, vëm re që ka dy gabime në referenca dhe kjo ndodh në mast në fakt për shkak të templetit që duhet rregulluar. Por që po përkthehet dhe po rregullohet dhe thjesht do duhet rregullojmë dy parametrat e gjuhës dhe çdo gjë është në rregull për ta përmirësuar këtë artikull. Faleminderit shumë gjithve atyre që më ndoqën. Qofse keni pyetje, mund na kontaktoni tek kontaktet e user groupit ose në Twitter, mua personalisht, po të preferoja të përdornit kanale sa më publike që probleme që ju keni hasur dhe i kanë hasur personat e tjerë të mund të rishikojnë përgjigjen për të njëjtin problem. Faleminderit shumë dhe një herë SFK-s për mundësinë dhe shihemi në workshopet e tjera. Okej, faleminderit shumë Greta për prezantimin. Nuk e di nëse po ndëgjon. Unë duhet që kemi problem u lidh me Greta. Nëse jo, shpresoj që ka qenë gjithçka e qartë. Greta? Jo, po më duket që kemi probleme. Atyre, faleminderit shumë Greta edhe shihemi herave të ardhshme. Normalisht Gretën dhe grupin e Wikimedian dhe Shqiptar mund ta kontaktoni në wikimedia.shqip.org edhe mundeni me kërku Wikimedians of Albanian Language User Group në Facebook edhe në rrjetet tjera me rand kontakt për bashkëpunime të mundshme qoftë në Kosovë, Shqipëri apo Maqedoni. Flosku është i nderuar që e mbështet grupin e Wikimedianëve të Shqipë. Atëherë po vazhdojmë me një pushim deri në ora 4 edhe në ora 4 kyçemi prapë. Po, Greta, tash po të sho, a më dëgjën tash. Ta provojmë edhe një herë. Alo? Jo, më duke që kemi problem. Atëhere, po vazhdojmë me pushim dhe në 4 kthehemi prapë për më shumë. Greta, tash po të sho. Zonin nuk e ndëgjoj tonin. E kim mikrofonin. Tani duhet të na dëgjosh. Bravo, super, shumë mirë. Okej, faleminderit, ndjes shumë, ndjes. Kam një problem, mikrofoni është si printeri, kur ke për bërë gjëra të rëndësishme, they smell the fear, kështu që ishte pak e komplikuar. Po, është një sekund. Pa tjetër. Okej, super, faleminderit shumë. Atyre të regona pak për grupin e Wikimedian dhe Gjuhës Shqipe edhe si mund të përfshihet dikush në aktivitetin? Po, me gjithë qef. Në fakt, u përposha ta shpjegoja pak gjatë workshopit, por është shumë e kollajshme. Ne kemi vendosur që gjithë antarët e ri që do duan të bashkohen
grupit ton, do jetë gjithmonë falas, nuk do duhet asnjëherë të paguajnë antarësimin dhe e vetmja gjë që duhet bëjnë është teknikisht ose të na kontaktojnë neve duke na treguar diçka për veten ose të regjistrohen tek faqja jonë Meta, linqet e të cilave janë te workshopi. Por mund t'i tërgojmë në një mënyrë ose në një tjetër. Nuk duhet t'jesh pa tjetër Wikimedian apo Wikipedian aktiv për qenë pjesë e grupit tonë. Ne për shembull preferojmë shumë edhe fotografët apo pedagogët apo njerëzit që merren me edukimin apo me muzet apo arkivat në përgjithësi që të dëshironin të bashkëpunonin me ne. Kështu që mjafton të na kontaktojmë dhe besoj se ne do i drejtojmë në rrugën e duhur dhe si të realizojmë projektet apo idet që kanë rreth Wikit. Çfarë janë disa kontribute të leta që mund bëhen prej njerëzve, prej fillestarëve? Unë do preferoja për dikë që nuk i pëlqen të shkruaj artikuj, do thoja imazhet. Është Wikimedia Commons është si të themi ose preferon të jetë magazine më e madhe e mbledhjes materialeve multimediale në botë, kështu që të gjitha fotot, çfarëdo lloj fotosh që keni, po sidomos fotot që kanë janë rreth monumenteve apo monumenteve kulturore apo natyror ose nuk e di tabelat e rrugës, lagje suaj ose nëse keni në lagje një shtëpi të vjetër, mjafton t'i bëni një foto dhe ka shumë mënyra si mund t'i ngarkoni, mund t'i bëni nëpërmjet desktopit duke shkuar te Wikimedia Commons, mund t'i bëni nëpërmjet aplikacionit të Wikimedia Commons ose në rastin më të fundit mund t'na kontaktoni ne dhe ne ju tregojmë se si ta bëni. Po jam e sigurt që mjafton të hapni faqen dhe do jetë shumë kollajshme. Imazhet për t'ju përgjigjur pyetjes direkte. Dikush që është zhvilluës, çfarë mundet me kontribu në Wikipedia, dikush që i pëlqen më shumë programimi se sa shkrimi, ose arti? Po, Wikimedia, e them Wikimedia për ato që janë familjar me fjalën, kur them Wikimedia për projektet, që mund tjetë Wikicommons, Wikidictionary, apo dhe pjesa teknike. Wikipedia ka lidhe vetëm me projektin Wikipedia. Projektet e Wikimedias në fakt kanë shumë projekte teknike. MediaWiki është software-i që është pas Wikipedias dhe ato gjithmonë bëjnë thirrje për kontribus teknik që është në nivelin e programuesve. Por një kontribut tjetër teknik interesant, mbase pak më teknik se sa programimi është dhe dokumentimi i projekteve Wiki. Nuk e di sa familjar janë njerëzit me fabrikatorin ose fabricator, është një nga toolset që Wikimedia përdor për ose për të raportuar bugje, që do ishte një kontribut shumë interesant dhe shumë i mirë, nëse nuk dini të zgjidhni diçka, por jeni teknik dhe keni vënë re diçka teknike që nuk shkon me Wikipedia, mund ta raportoni në Fabricator, ose nëse doni përfshiheni në nivel teknike, le të themi, mund të kontaktojnë ose te kuvendi që ne ti tregojmë projekte se si mund të përfshihen, ose duke hapur projektin e MediaWiki dhe ka faqe pa fund se si mund përfshihen kontribusit, duke filluar nga nivellet më fillestare. Okej, okay, faleminderit. A ki ndo një send tjetër me shtu, nëse ki haru diçka gjatë prezentimit? Nuk me mendoj se e zjata shumë, madje ishte shpesoj mos kem qenë shumë e mërzitshme, po një miku im Wikimedian thot gjithmonë që fse do të bësh një artikull të mirë ose një workshop të mirë, jo prezantim, po workshop të mirë, duhet t'jesh sa më e mërzitshme e mundshme, se do të thot që ke përfshirë gjithë detajet që do doje, por ajo që do thoja është në base për në qofë se dikush ka një projekt interesant dhe do donte ta bënte lead në vazhdim dhe ka nevoj për Wikimedian aktiv që t'i ndihmoj, user grupi jonë është duke aplikuar për projektet e reja për t'u aprovuar nga Wikimedia Foundation, kështu që në qofë se keni ndonjë ide interesante mund t'na kontaktoni për të parë se si mund t'a realizojmë bashkë
projektin. Por nuk mendoj se kam diçka tjetër. Ja. Qofse ka ndonjë pyetje? Në chat të Fabrik Creators përmende, ata që janë... Oh, faleminderit, po. Po, shumë mirë. Po, kjo është ajo që të thë. Edhe faqja e grupit përdorurve që është Wikimedia Shqip i KRK, ku mundeni me gjithë njërat edhe me na kontaktu. Po. Ok, Greta, faleminderit shumë. Faleminderit shumë juve për mundësinë. Shkoj me një pushim tash të drekës edhe kthehemi në ora 4 për prezantimet. Ciao. Ciao. Ciao.